tjerë përshtypje është që mbas këtyre deklaratave pothuajse zero, në mos gaboj, ndoshta ti di më shumë, qëndrime të mbajtura sidomos nga ana e Partisë Demokratike. Janë, nuk tam as zotin Bardhi. Janë në pikpyetje. Basha. Nuk din këtë mbështesin zotin Meta apo zotin zonjën Kryemadhi, janë kështu si në pikpyetje. Cile nga ato dy? Por sigurisht që kur një subjekt politik futet në konflikt me SPAK-un, në cilin reagojnë gjithë selit diplomatike, dhe vetë tiu dhe më them për që konsiderohet Partia Leate ka të vështirë që dalin një qendrim caktuar pasi nëse do të ditemi një qendrim mund merret edhe kosto politike mbi supë sa aq më shumë kur vetë lideri i asaj partie është në arrest shtëpie zoti Berisha. Far forme duket sikur do ishte më pas një komplot ndërmjet dy partive politike kundër prokurisë të posaçme e cila po heton dy kryetarët. Ndajte nuk do bënde shumë sens të Partia Demokratike të dilte në krah. Më mirë, rivë është tro, po gjithësi në aspekt në opinionin publik, Partia Demokratike do duhet të dhemi investohet më shumë pasi vëmendje kryesore duke se ja ka zënë zoti Meta, aq më shumë me më themi, video të virale në rrjetet sociale, qoftë me... Qoftë me aktivitet fizik, apo qoftë me... Jo, e gjërë më përshtypje... Më bëmë përshtypje fakti që më shonë shumë të kjo ana e forcës fizike, pra përgatitin palestër, ato sustat që bënte ushtrime për para intervistave televizive, pra gjdo gjë e vendos duket si kur arma ti më e fort është ana përgatitje fizike, atua se të shkojnë në luft, apo do të tërgoj që nga një fort... Mendje shëndosh, në trup të shëndosh, në të një nga mesajë që kërkon të japi, zotin. Që fundi, a i ka qërë një ishë sportistë, nuk ka asë gjithë keshë. E kemi dhe për para, gjithë një periudhë caktuar të jetës kemi qenë sportist, Krisi vazhdo të jetë në tillë, profesionist, po ja po unë këtu s'kam ardhur në njëherë këtu me doreza, me litar, me tela për të përshtypur. Ka vendin e vet, gjithçka Erbin. Palestra vendin e vet, zgjidhja e politikën kreative e zotit Meta me videot e tij në rrjetet sociale edhe me ndeshjen që kishte bërë në kalçet e futbollit, sigurisht që kishin qenë disa persona që filmonin në disa kënde. Si gjithmonë, ka ruar të bëjt tifozlik pak për Celtic. Erë pasere dhe jo, erë pasere dhe bën, po. Në rritë socialit. Letë ndalimit.